Kongresi i dytë zgjedhor në Federatën Ballkanike të Karates në Beograd për kryetar të Riz Gjodhi Esat Deli Hasanin nga Federata Turke e Karates me mandat 2 vjeçar në vend të kryetarit të deritanishëm Bulgarit Aleksej Petrov. Në këtë kongres zgjedhor, Federata e Maqedonisë dhe ajo e Shqipërisë u përfaqësuan nga Besnik Murati. Që nga themelimi i Federatës Ballkanike, edhe në nivel botnor në Federatën Evropiane dhe botrore, jam delegat përfaqësues i Federatës Karates Maqedonisë. Mirë po këtë radhë në pamundësi që të vinë përfaqësues nga Shqipëria, unë po ashtu kam qenë edhe pjesë e Federatës Shqiptare të Karates dhe njëri nga themeluesit e saj në vitin 94, më autorizuan me autorizim zyrtar që të prezentoj edhe Federatën Shqiptare të Karates, të cilën mendoj që me sukses prezentova edhe Federatën e Karates Maqedonisë, edhe Federatën e Shtetit Am Shqipërisë. Si pas Besnik Muratit, me drejtuesit e ri të Federatës Ballkanike të Karates, Maqedonia dhe Shqipëria do të kenë interese të veçanta. Interesi i Shqipërisë, pa edhe i Maqedonisë, është pasi se na gjendemi në këtë region dhe normalisht rezultatet e Federatës Ballkanike ata njifen nga ministrit për katëse, si që është Ministria e Arsimit dhe Sportit në Shqipëri dhe Agjencioni për Rini dhe Sport në Maqedoni. Që sportistët që arrin këta rezultate, automatikisht kanë edhe vlerësimet e tyre. Në Kongresin e dytë zgjedhor të Federatës Ballkanike të Karates nuk kanë qenë të pranishëm përfaqësuesit e Kosovës, edhe pse Federata Kosovare është antare me të drejta të plota.